نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Lavdrimet i takojnë Allahut Azza wa Jall, atë falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Kërkojmë mbrojtjet e ai prej të këqijave të shpirtrave tonë dhe veprave tona. Atë cilin e udhëzon Allahu nuk ka kush që humb, ndërsa atë të cilin e humb nuk ka kush që udhëzon. Dëshmoj se nuk meriton të adhurohet me të drejtë askush përveç Allahut, i cili është një dhe nuk ka shok, dhe dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij. S'ka dyshim se fjala më e mirë është fjala e Allahut Azza wa Jall, ndërsa udhëzimi më i mirë është udhëzimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ndërsa vepra më e keqe është ajo e shpifur në fe, nga se çdo shpifje është bidat, çdo bidat çon në humbje, e çdo humbje çon në zjarr të xhehenamit. Vëllezër të nderuar, keni frikën Allahut Azza wa Jall, i cili ju ka krijuar, ju furnizon, ju strehon dhe ju furnizon me çdo gjë që ju kërkoni prej tij, nga se begatitë e tij ndaj jush janë të panumërta, ashtu siç thot Allahu Azza wa Jall: "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Në qovë se fillon e të numëran e begatit e Allahu nda jush, nuk do të dilni në fund. Mirë po, begatit e Allahu të Azze Vëgjell, ashtu si që janë njëmete, ka mundësi dhe të jenë sprova. E pe këtune begative të tila, që ka mundësi me qenë njëmet edhe ka mundësi me qenë sprova, është pasuria me të cilën Allahu Azze Vëgjell e ka furnizuar robin e ti. Nga se Allahu Azze Vëgjell e pyetë robin e ti nga e fitojat pasuri dhe si e shpenzoj dhe ku e hargjoj atë pasuri. Thjesht nga e mur atë prej halalit, prej djerëzve të ti, apo i hyrë një dikujna në hak, dhe ku e shpenzoj dhe ku e hargjoj atë. A i kryti me të obligimet që i ka dhe i familjes e ti, dhe i mësimanën përgjësim me zëqat, a është pe atyre që i del në ndim në vojtarit, jetimit, të smuarit, e kështu më radhë. E prej veprave të mira që njeri ju ka mundësi me shfrytëzu pasurinë e ti, dhe Allahu t'jetë i kënaqër me të, është edhe ndërtimi i xhamive. Nga se thotë Allahu Azza wa Jall: "Innama ya'muru masajid Allahi men amana billahi wal yawmil akhir, wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah, fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin." Me të vërtet, shtëpijat e Allahut, xhamiat i ndërtojnë ata të cilët besojnë Allahun, besojnë në ditën e gjykimit, e falin namazin, e japin zakatin dhe nuk ja kanë frikën askujt tjetër përveç Allahut, e të tillët janë prej të udhëzuarve. Si hareq i madh, për gëzim i madh për ata të cilët ndërtojnë xhamiat, nga se Allahu Azza wa Jall pioron ata duke thënë se të tillët janë besimtarë që besojnë Allahun dhe ditën e gjykimit. E ndërtimi i xhamia, o vëllezër të nderuar, është në dy forma. Ndërtimi i tyre me frekuentimin e tyre, me faljen e namazit në to, me leximin e Kuranit në to, bërën ibadeteve dhe lutjeve në to, ligjëratat e ndryshme që mohan dhe përfitimi që ka mundësi çdo musliman me pas në xhamia. Ashtu siç ka thënë Allahu Azza wa Jall: "Fi bujutin
أذن الله أن ترفع ويذكر فيه اسمه në shtëpia të cilat Allahu Azza wa Jall ka thirr dhe lejuar që të ngritet dhe përmendet emri Allahut Azza wa Jall. Dhe kjo është një formë ndërtimit të xhamijave, thjesht frekuentimi i tyre. E forma e dytë e ndërtimit të xhamijave, vëllezër të nderuar, është ndërtimi fizik i tyre, prej temelit deri në kulm, mirëmbajtja dhe përkujdesja për to. Nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për të tillët ka paralajmëruar dhe i ka përgëzuar duke thënë: "Men bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baytan fil janna." Ai i cili ndërton një xhami, Allahu azza wa jall të tillët do t'ia ndërton një shtëpi në xhenet. Mirpo në ajetin që ne lexuam, që fillon me atë se i ndërtojnë xhamiat ata të cilët besojnë Allahun dhe ditën e gjykimit, janë disa dobi. E prej tyre, vëllezër të nderuar, është se veprat e mira i kryjnë muslimant, dhe muslimoni duhet me qenë vepër mirë. E prej veprave të mira që duhet me kryjnë muslimoni është ndërtimi i xhamijave. Çështja tjetër apo dobia tjetër prej këtij ajeti është, vëllezër të nderuar, se xhamijat ndërtohen. Sa të ketë besimtar në rruzën tokësor dhe që shkelen mi si përfaqet tokës, ato ndërtohen. Mirë po pyete veten sa jetin një prej atyre gjatë tjesh që do t'i bashkangjitet këti karavani dhe dhe të shfitosh këtë shpërblim të madhë. Dhe çështja e tretë, vëzër të nderuar, është se Allahu Azza wa Jall ndërtimin e xhamia e ka lidh më emrën e vetë me të regu se sa madhështore, sa vepër e madhe është ndërtimi i xhamiave. Mirë po pasi që ndërtimi i xhamia, vëllezër të nderuar, është vepër e jashtme dhe e dukshme dhe që shihet, e që ka mundësi ka i herë njëti më të përëzi, mos me konë sinceriteti i plot në ndërtimin e tyre, Allahu Azza wa Jall për me arritë shpërblimin që ka përgatit për ata që ndërtojnë xhamiat, përveç besimit në Allahu dhe ditën e gjykimit, i ka kurzu edhe tri kushte. Ajo është falja e namazit, dhënja e zekatit dhe mos t'ia kemi frikën as kujt tjetër përveç Allahut Azza wa Jall. Pse namazi? Se namazi është lidhja më e fortë që njeriu ka mundësi me pas me krijuesin e vet. Thjesht ai raporti më i sinqert, më i qeltërt që ka mundësi njeriu me pas me Zotin e tij është namaz, ku kam mundësi të drejtohet, të bashkë bisedoj dhe të kërkoj çdo hall që kam pas, që kam mundësi me pas në këtë dynja. Namazi, vëllezër të nderuar, se është namazja i cili largon njeriu prej veprave të këqija, ashtu siç ka thënë Allahu Azza wa Jall: "Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar." Namazi i cili falet ashtu siç duhet, duke i plotësuar kushtet e tij me sinceritet dhe me përullëcitëm plot, e largën njëri unë prej mëkate dhe punëve të këqia. Namazi, vëllezër të nderuar, është ai cili për të cilin Allahu Azza wa Jall ka kërkuar që të rrim gatit për kujdese me të për tëmë vazhdimësi. A thëtë Allahu Azza wa Jall: "Hafidhu ala salavati wa salati l-wusta wa kumu lillahi kanitin." Dhe falni namazet, falen e namazin e mesëm, namazin e kindis, dhe adhuron e Allahun Azza wa Jall me një përkushtim dhe për ulje të plot. E pas namazit, vëllezër të nderuar, e ka cek zeqatin, i cili është pastrim edhe i pasuris, edhe pastrim i shpirtit, për e çdo smundje që ka mundësi me godit zemrën, qoftë ajo kopratësi, qoftë ajo mendimallësi, apo diçka tjetër. E pas pastrimit të njeriut, thjesht është rahmet për të varfrin, e afron të pasrën edhe të varfrin dhe e largon çdo urrejtje që ka mundësi më kriju mes të në dy shtresave. Dhe treta, për me zekatit realizohet një drejtësi në përshpërndarjen e pasurisë të mira të Allahut Azza wa Jall në këtë botë. Dhe çështja e tretë, vëllezër të nderuar, që ka cek ky ajet, është se të tillët që marrojnë dhe ndërtojnë xhamia janë që nuk ja kanë frikën Allah as kujt tjetër përveç Allahut Azza wa Jall. Nga se e din se me veprat e mira
sada që të bëjnë vepra të mirë dhe sada që të jenë njerëz të mirë, nuk i bëjnë asgjë dobi dhe as nuk i shtojnë asgjë në pasurinë e Allahut Azza wa Jall. Mirë po e dinë se sada që bëjnë keq, dhe sada që do të bëhen të këqij, nuk e dëmtojnë dhe nuk e paksojnë asgjë, nuk i paksojnë asgjë nga pasuria e Allahut Azza wa Jall. Dhe e dinë se Allahu Azza wa Jall nuk i bën zullëm pa drejtësi askujt. Ai që bën mirë do të gjenë mirë, dhe sa ai i cili bën keq do të gjenë keq. E kjo është tyn që njeriu të jetë i sinqert, të i bën veprat vetëm për Allahun Azza wa Jall, e prej tyre edhe ndëtimin e xhamive, nga se e din se Allahu Azza wa Jall ka thënë Kur'anin famëlart: "Wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'min" فَأُولَئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ وَلَا يُظْلَمُونَ نَقِيرًا. Kush bën vepra të mira, qoftë ai mashkull apo femër, të tilla do të hyjnë në xhenet dhe nuk do të bëhet asnjë padrejti. Elusim Allahun Azza wa Jall na bën prej atyre që i ndërtojmë xhamiat, bëhem sebeb mi ndërtu xhamiat, bëhem prej atyre që i xhallrojmë dhe i frekuentojmë xhamiat, dhe bëhem prej atyre që fjala e fundit në këtë dunjë të jetë la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم تسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللذر تندروار نبيس نبار تهيد بس صدو باك إفولم دي صافيال شترغن سسفار نسية كا ندرتيمي جامية وذفركوينتيمي تيرا ودرتيمي جامية ونقدت ثت سنين يريت اندرتين جامية ترن mjafton ndoshta një pjesëmarrje sado e vogël të jesh të jetë dhe të shpërshosh dhe të jesh prej atyre që arrin shpërblimin që ka përgatitur Allahu Azza wa Jall për ndërtimin e xhamive. Po nëse edhe nuk ka mundësi njeriu me asgjë të kontriboj, ndoshta mjafton që një fjalë e mirë, që një nxitje që ja bën atij që ka mundësi që atë të shoqërosh në shpërblimin që e ka. Mirë, po duhet me ditë që pas ndërtimit të xhamisë frekuentimi i tyre nuk është çështje e lehtë. Kërkon durim, kërkon sakrificë dhe kërkon vazhdimsi. Nga se Allahu Azza wa Jall kur fol për burrat thot: "Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zaka." Burrat të cilët nuk i pengon pasuria as tregtia prej përmendjes se Allahut Azza wa Jall dhe prej namazit dhe zekatit. Thjesht vëzër të ndëruar, kur thirë e zani Allahu Akbar, kur thirë muezini, haja ala salah, e jeni në namaz, nuk është e letë që njeri ju të elen namazit, të elen punën, të elen mësimin, të elen angazhimet ditore që i ka, e të elen ngrohtësin familjare, sidomos në ditë të ftohta këto të dimrit, ti përgjigjet ftesës së Allahut Azza wa Jall. Mirë po e din që këtë e bën vetëm për Allahun Azza wa Jall, dhe të tillët Allahu i ka quajtur burra. A ka kënaqësi më të madhe, vëllezër të nderuar, ata që ti përgjigjen kësaj ftese, vinë në xhami, e falin një namaz përbashkët, mas një imami, dy të drejtuar një Allahu, një kible, me një kërkesë të veçantë, që vetëm Allahu Azza wa Jall t'ja opranon namazin dhe t'ja falë gjënahat e tyre. A ka kënaqësi më të madhe kura Allahu Azza wa Jall thot: "Inna Allahe la yudhi'u ajra man ahsana amala." Allahu Azza wa Jall nuk ja humb askujt atë vepër të mirë që e bën. E pra duhet njeriu gjithmonë të jetë xheloz, vëllezër të nderuar, që të përkujdeset për xhamiat, t'i frekuenton ato, të falet në to, mos të jetë prej atyre që e frekuentën xhamin njëherë në bajram, apo njëherë në gjyma, po të mundohet të shpeshtën adhen në xhami dhe falen e xhamia, dhe mos të shëndrohen xhamia tona si vareza, ku nuk falet në to. E lusim Allahun Azza wa Jall
na i falë gjunahet tona, na i falë prindit tonë, të falë gjithë muslimanët në përgjësi, inna Allahe wa melaikatahu yusalluna ala nabi, aja ayuha alladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima, innaka hamidun majid, Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم إنا نسألك الجنة ونعيمها وما يقرب إليها من قول أو عمل ونعوذ بك من النار وعذابها وما يقرب إليها من قول وعمل اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة.